Islami ka mu përhap, dhe këtë islam nuk i kemi në nëmbrojt e Allah. Allah Azza wa Jall e mbrojt këtë islam. Sa do që ti sulmosh, Allah Azza wa Jall ka me rujt këtë islam, këtë fe. Ja sulme po bon kundër fes, ja qarqe, sulme, organizata, ko e dihune, që vallahi, billahi, mos t'i shkon kjo fe e vërtet, e kishen qërënjos nga toka këtë fe. Po s'po mojnë me qërënjos. Në të ditë e luftajnë, prap qëndron kjo mbi to. Edhe kom thonë çdo herë dhe thonë dhe kom e thonë, që gjitha ideologjit të gjdo kohë, prej kohës pejgamberit alisatë të samë, derin kiamet, qëfar do ideologji, qoft jasht islamit, qoft brenda islamit, islamin mënyrë spektakulare i godet edhe i lufton mënyrën më të mirë dushimet e tyre që i hedhin tek njerëzimi.